Ditën e ndjeshme është ndar nga jeta Fatmir Belegu, lajmi në bëri të ditur në rrjetin social Facebook, vajza e tij, deputetja Klodiana Spahiu. Me i rrim ju njoftoj për humbjen në babaj tim, Fatmir Belegu, sa shumë do në mungosh, i mirë i yn, i shtrejnë ti yn, për gjithmonë në zemre tona, shkrua në jo. Fatmir Belegu u linë në kruj më dy qërëshorë të vitit 1920, një njëri energjik që i dha shumë dursit. Pas i kreu studimet e larta, në fakultetin e inxinjëris mekanike, filloj punë në fabrikën e duhanë cigareve të lantë në Një profesionist, por edhe një bashkëshort, baba dhe gjysh i shkëllqyër. Të shumë të kanë qënë mesajët e ngushëllimit nga familjarët, por edhe bashkëpuntorët e ti. Edhe stafi televizionit Adrianet i shprejnë ngushëllime familjarëve për humjen e të dashurit të tyre. Fatmir Belegu nda nga jeta në moshën 81 vjeqare duke lëmpast, respekt dhe mirë njohja.